në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype nga Maqedonia, zotin Qashif Bakiu, i cili është analist i njohur atje. Zoti Bakiu, përshëndetje nga Tirana. Zoti Bakiu, përshëndetje. Unë ju dëgjoj mirë. Të dëgjojmë edhe ne shumë mirë. Do doja ta nisim këtë bisedë të shkurtër me falënderimin që jeni me ne, me atë se çfarë ka ndodhur sot. Pra, si ka shkuar votimi në referendumin të burgosurve, personave të sëmurë apo emigrantëve që kanë ardhur nga jashtë për të votuar për këtë zhvillim të rëndësishëm atje? Okay, do të thotë si pari ju përshëndes dhe përshëndes shikuesit tuaj. Ndërkaq nga ajo që kuptojmë, sot do të votohet në diaspor, votojnë qytetarët e Maqedonisë, të cilët janë paraqitur në njësi diplomatike të Maqedonisë për të votuar, dhe si duket, dita filloi keq. Filloi keq nga fakti se në një njësi do të votuese në Australi, qytetarët e Maqedonisë, të cilët kanë qenë të paraqitur për të votuar nga një pjesë e përkrahësve të një opcioni politik, të cilët janë kundër daljes në referendum, janë penguar qytetarët për të dalur dhe për të shprehur vullnetin e tyre, respektivisht tendencat e tyre për të nxirr dhe për të quajtur tradhtar gjithë ato të cilët kanë dalur në referendum për të bërë një presion sa më të fuqishëm. Por mendoj se kjo është vetëm një moment i zymt nga ajo e cila na pret nesër, sepse nesër kemi një ditë shumë vendimtare dhe mendimi apo shprehje e drejtë për drejtë e vullnetit të qytetarëve është e shenjë dhe askush besoj se nuk ka të drejtë që të vihet mbi vullnetin e qytetarëve. Ndërka që ndalemi pak të kajos që pritet të ndonë nesër, duke marë parasysh edhe ato që diskutojnë shtetasit Maqedonas, klimën që mbizotron atje, mendonë se ky referendum do të rezultoj sukses shumë pra dhe emri i ri Maqedonisë, po themi, nga nesër në darkë do tjetë Republika e Maqedonisë së Veriut? Shihni, do të thotë referendumi fillimisht është konsultativ dhe unë mendoj se koalicioni qeverisës si paraprirë nga kryeministri dhe liderët e koalicionit qeverisës vetëm kërkojnë mendimin e qytetarëve për atë të cilën kanë vendosur në marrëveshjen me Greqinë, dhe mendoj si i tillë qytetarët do të japin konfirmimin e tyre, sepse pjesa më e madhe e qytetarëve janë të orientuar pro perëndimor. Dhe kështu që mendoj se edhe përkundër dyshimeve të cilet paraqiten në momentet e fundit para këtij referendumi vendimtar, mendoj se përgjigja e qytetarëve do të jetë e prerë, do të jetë pozitive dhe se shteti do të vazhdojë do të thotë në rrugën për të integruar në NATO Bashkimin Evropian. Ndërkohë, zoti Bakiu, do doja të ndaleshim pak tek mënyra se si ju e cilësoni vendimin e presidentit Gjorgj Ivanov për ta bllokuar, po themi, këtë emër, për ta bllokuar këtë çështje me pretendimin se cënon rënd identitetin kombëtar. Mendoni që do ishte më mirë që ai të votonte pro dhe çështja të mos kalonte fare në referendum, apo është mirë që të pyetet edhe populli dhe të merret vendimi i tyre për një çështje kaq të rëndësishme saç është edhe emri? Mendoj se populli është ai i cili duhet të ketë fjalën e fundit dhe unë isha një nga përkrahësit e referendumit në Maqedoni, sepse qytetarët duhet të vendosin dhe asnjë nuk ka të drejtë të vihet mbi qytetarët. Ndërsa pozicioni presidentit Ivanov është një tendencë për të mbushur vakumin institucional të paraqitur, do të thotë në mungesë të një lideri opozitar. Në këtë pozicion vendoset prezidenti Ivanov, i cili nuk ruan pozicionin e tij si prezidenti qytetarëve, por vazhdon do të thotë të ngelet pengi partisë e cila e ka zgjedhur në dy mandate radhës. E qartë, do doja të ndaleshim pak tek shqiptarët që janë atje. Gjithë e dimë se sa të rëndësishëm janë shqiptarët në Maqedoni, duke qenë edhe pjesa shtetëformuese, po themi, dhe që kanë sigurisht një rol të rëndësishëm në vendimarrjen e vendit, po gjithashtu edhe në sfera të tjera. Cili mendoni se do të jetë vendimi i tyre ose më saktë, sa i prek një vendim i tillë shqiptarët që jetojnë atje?
Shqiptarët si asnjëherë më parë do të thotë në këtë referendum paraqiten të bashkuar dhe të unifikuar rreth qëndrimit të tyre politik, respektivisht të gjithë partitë politike janë shprehur pro dhe kanë pasur fushatat e tyre elektorale në kuadër të fushatës parazgjedhore të referendumit. Ndërkaq për rolin e tyre se sa do të ndikojnë tek elektorati, këtu nuk ka dyshim. Madje unë e pata shprehur edhe në një studio tjetër se edhe sikur partitë politike shqiptare as pak mos bënin fushat, pozicioni shqiptarëve është i qartë, sepse shqiptarët e Republikës Maqedonisë do të ndjehen si pjesë e Evropës dhe me çdo kusht tentojnë të bëjnë vendin e tyre në kuadër të familjes së madhe evropiane. E qa, nuk do të ketë dyshim, nesër shqiptarët nesër do t'i paraprinë këtij procesi dhe shqiptarët nesër do ta çojnë Maqedoninë në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Ndalemi pak tek Nikola Gruevski, partitë opozitare atje VMRO, DPMNE, të cilat që në kryetherës kanë qenë kundër të këtij emri, duke thënë ashtu pra gati në të njëjtën linjë me presidentin Ivanov se cënon identitetin kombëtar dhe gjithashtu nuk është momenti i duhur për të bërë një ndryshim të tillë. Cili ka qenë aksioni i tyre, po themi këtë ditë të fundit para referendumit? Ditët e fundit VMRO DPMNE nëpërmjet eksponentëve të saj kanë tentuar me çdo kusht do të thotë që të ndikojnë presion tek qytetarët për të mos dalur të votohet, respektivisht të bojkotohet referendumin, ndërkaq ne që jemi këtu dimë se pozicionet e VMRO DPMNE-s dhe liderëve të saj janë që jo që të mos që të mos respektohet do të thotë marrëveshja e prespës apo mos hyet në mos të merret ftesa në për në NATO, po është një moment i cili është i mëhershëm. Këtu respektivisht janë proceset gjyqësore të cilat janë të hapura dhe tashmë dihet këtu se partia opozitare VMRO DPMNE tenton me çdo kusht që të përfitoj një amnesti nga i gjithë ky procesi dhe eksponent të saj të përfitojnë që të mos dënohen për veprat penale për cilat akuzohen, do të thotë për keq përdorim detyre apo për malverzime të tjera financiare. Kemi parë se shtetasit grek nuk e kanë pritur shumë mirë këtë ndryshim emrit të Maqedonisë ose propozimin që është bërë zoti Bakiu. Vetëm pak muaj më parë pam protesta të cilat shpeshherë kanë rezultuar edhe të dhunshme. Nuk e di nëse mund të bëjmë një parashikim të marrëdhënieve midis Greqisë dhe Maqedonisë. Si do të jenë pas këtij referendumi, duke marrë në qenë faktin se përgjigjja e qytetarëve maqedonas mund të jetë po për ndryshimin e emrit? Duke e njohur më pak do të thotë ambientin politik grek, do të jap vetes të drejtë do të thotë që ta them se çfarë do lloj marrëveshje të ketë në raport me Greqinë, të paktën nga pala maqedonase. Me Greqinë dhe me Maqedoninë, Greqi-Maqedonia apo Greqi-Shqipëri, në Greqi do të protestohet. Dhe gjithkund do të ketë pjesë të shoqërisë të cilët do të jenë të pakënaqura, por e rëndësishme është ajo se me këtë marrëveshje do të thotë avancohen marrëdhëniet ndërmjet dy vendeve dhe veç më ka filluar të ndryshojë mendimi i një pjese të madhe të qytetarëve për sa i përket rëndësisë dhe për sa i përket rezultateve të cilet priten do të thotë pas kësaj marrëveshje apo më saktë pas ngritjes së nivelit të marrëdhënieve qoftë politike, të cilat detyrimisht do të thotë reflektojnë edhe në marrëdhëniet ekonomike ndërmjet dy vendeve. Zoti Bakiu, faleminderit që komunikuat me teleshikuesit e Report Televizion dhe gjithashtu nesër ju urojmë një proces të mbarë dhe pa incidente. Ju faleminderit shumë. Të ndruar të rishikues, ishim drejt për së drejti në këtë lidhje me Skype nga Maqedonia me analistin Qashif Bakiu, me cilin diskutuam për referendumin që do të mbahet nesër për ndryshimin e çështjes së emrit me Maqedoninë.